Liçeni i Treskës është liçen i ndërtuar me vetë kontribut. Këtu ka dhënë parë edhe baba im, edhe une. 5 vjetë kemi ndarë nga rroga. Një rrogë e mësu, si që s'kemi mujtë me jushias fëmijët. Sot, këtë anë, dojnë të privatizojnë. Si kurse i kanë privatizuar edhe disa liçene tjera, ose bazene tjera, që janë ndërtu me vetë kontributin tonë. Këte nuk dhe të lejojmë. Une nuk dhe lejojmë. Halo i kam letrat që kam dhënë kontribut për ta.